τρανίρι Τσιλβίνιο. Μου κέντυψε από Βονό Τσιλβίνιο και σα είπα σπακ το ότι είμαι ψεόδηλο ταρτιέρ και μικρό κουβαντό στα ενία ημία ή το ότι είναι πακ μοβόν. Πόρσε, ασάν η λετακιού είμαι η λετάρι φυτούαρ. Λετάρι φυτούαρ, νορμαλίστ δω τα πιούσια από βέτομ και προβληματικά e gjimit, do ta pyesja që mos është e vonuar për Hasanin kjo thirrje në moshën 27 vjeçare. Por nga ana tjetër, përgjigja e Hasanit, po përgjigjen vetë për Hasanin, më mirë vonë se kurrë. Okej, Erion Tove, jepi. Mihaj, e përfunduam këtë ndeshje jo në mënyrën e duhur, humbëm me atë gol që nuk duhet ta kishim psuar edhe për mënyrën se si e psuam golin. Megjithatë, një vlerësimin juaj për këtë ndeshje. Po, e vërtet, jam i mërzitur për rezultatin. Besoj se kishim një paraqitje e mirë, po në njëherë es edhe fati, es edhe momenti e ndeshjes, Polonia bërë një gol në minutat e fundit e parë. Kështu humbëm ndeshjen. Besoj se kemi humbur ca rasta se mund të kishim bërë gol, po kjo është brenda të futbolit. Edhe tani duhet të vazhdojmë, duhet të mbajmë ato se kemi bërë mirë të kjo ndeshja, të rrugullojmë ato se duhet të rrugullojmë, edhe besoj se me paraqitje si sotme, edhe më mirë sigurisht, do kemi fat për të Europianin. Trajneri i ri, një fushatë e re kualifikuese për Europianin, kthehesh titullar. Cili është, si e shihni këtë vlerësim që morët nga Silvinho? E para do të falimderoj, por mua jo se është më e rëndësishme është të fiton kombëtarja, po jam në fus, jam në kornajshur, sigurisht, po më e rëndësishme është kombëtarja të fitojnë. Silvinho më dha këte shansën sot, unë mundova të bëj një ndeshje të mirë, edhe të ndihmoj ekipin. Rezultati nuk është ajo se dojmë, po duhet që se thasë edhe gjithpart të mbajmë ato se kemi bërë mirë edhe të vazhdojmë. Në grumbullimin tuaj të parë me kombëtaren, më keni shprehur një ëndër që shpresonit dhe ëndroni që një ditë të bëheshit kapiteni kësaj skuadre. A e shihni më afër këtë ëndër? Më afër nuk e di po është, po është një ëndër im, e kam thënë. Isha mi vogël shumë, po është një gjë se e besoj, po unë atë se di më mirë të bëj e së të punoj, të bëj më i mirë, edhe kur më jepet mundësia të losë, të bëj sa më mirë se mundu. Enea, Andi? Një pyetje kam për Enea, ndoshta mos u fokusuam, jashtë zakonisht shumë tek Lewandowski, detyrat ishin apo fokus ishte tek Lewandowski, ndërkohë që Zhviderski, që shnoi golin ishte edhe më i rrezikshëm. Sidomos në pjesë e parë me 2-3 mundësi dhe e treta është nga Alban Gjehani, mos ishte një përqendrim më i madh i mbrojtjes shqiptare ndaj Lewandowskit dhe ndoshta e harruam pak Zhviderskin që na shnoi golin. E vërtetë se ishte një gol, mos shumë mund të them me fat, duhet të shikojmë vetëm pak linjën, po ishte mirë, po u futëm në ko se duhes. Es një gjese punovëm në servitje dhe duhet të asikojmë të analizojmë mirë edhe es një gjese duhet të bëjmë më mirë. Po nuk besoj se ishte një situatë se u fokusuam shumë të Lewandowski dhe lam një lojtar, po ishte një situatë më shumë e fatë, besoj. Okej, faleminderit. Faleminderit. Situatë me fatë.